Se ne për shkakun na kanë thënë, Grinda mund ta plotësosh pa. Besimtarët, po, besimtarët e musliman, ata të cilët dhe faleshin, edhe do të A, konsumonin i nuk tregonim syfyrin, ishte pak vështirë. kur agjeronim. Ishte Nuk pak vështirë tregon. për ta, sepse duhet të disni një dritë të konsumon, por nuk duhet të bëni në zhurmë, për shkak se nuk duhet të dëgjohi tek të tjerë. Po. Dhe një detaj tjetër është edhe kjo çështja e provokimeve. Ose Ata që ishin agjerim i ofronin diçka për të konsumuar. Si ka qenë për ju në atë periudhë në komunizëm? Keni hasur nga këto vështirësi, nga këto provokime, nga këto ngacmime të zënë besimtar? Në të vërtetë, unë komunizëm nuk është se kam agjëruar. Rreth viteve mbas, kur filloi demokracia, atëherë kam fillu. Se njeriu dhe varet se si ndërgjegjësohet. Por ata në shtëpi të vjetrit po agjëron. Por arrinin ta kamuflonin. Arrinin ta kamuflonin. Po në shtëpi ishin ata. Ka ndonjë gjyshit e mia. Ka diçka një ritual, domethënë që duhet bërë patjetër sot përveç se gatimit. Në një gjë që mund të bëhet, edhe mund të jetë në formën e besytnisë, ë? Nuk ka ritual tjetër, ky është, domethënë ne bëjmë faljen e sabah. Marrim qishin dhe shërbetin. Edhe e njëjta histori me qumshin si ka ndodhur profetit Musa, ka ndodhur dhe Imam Aliut. Imam Aliu nuk u shqyë me gjinga e jëma, po profeti e u shqente me qumësht dhe me mjallit. Sa u e kanë shkruar edhe gëzuar sultan në bruzin edhe të paketimi që kanë, që i keni futur, shumë interesante. Ndë Imam Aliu. Po, këtë doja thoja. A duhet të ketë një teqet specifike ku ju shkoni, apo nuk është teqet? Jo, teqet në të gjithë vëndin janë teqet, janë vënde që kanë njerës që i kanë shërbyer fes. Dhe ne themi... Jemi në Tiranë, shkëm në Kryegjyshat. Shkëm në Elbasan, shkëm në teqet atje. Shqyqyr teqet bektashizme është i përhapur në gjithë Shqipërinë. Dhe gjithandaj janë ngritur vendet shenjta që shërbejnë dervishët, beballarët, dhe gjithandaj kemi dyert e hapura dhe për ne bektashin gjëja më e bukur është kur vizitojmë teqet në jo vetëm në raste festash, por çdo gjë. Kur shkoni dhe bëni një udhim, si në shtëpin ton. Shkoni, a bëni një vizitë. Ne feja është mendja. Pa fest ka mend. Por është një lloj takimi i bukur sepse festat kanë këtë gjë e mirë që dhe mbledhin njerëzit dhe i ritakojnë me njëri tjetrin. Kjo është rutina e punës. Me energji pozitive, shkënaqësi, është si thot edhe profeti jon Bektashian Naim Frashi. Sot është një ditë e madhe, dita e ripërtëritjes, dita e ngrohtësisë, dita që ka lindur Imam Aliu, ka lindur vetë Zoti thot për ditën e Sultanit Bruzit, 22 mars. Dhe ne kur ja për shumë mbaruam ritualin e mëngjesit, si besimtar që jemi, jemi me agjërim normal, do vazhdojmë festën atje, do t'i bëjmë gjitha, gjithsa të na vijë koha e agjërim e syfyr, e iftarit, vazhdojmë gatimet në përshpi, festojmë, shkëmbemi njëri tjetrin, më thonë është ditë e shenjtë dhe Novruzi zjatë 3 ditë, dikuj do t'i zjasi gjithë pranvera, gjithë koha, dhe më thonë. Është energji pozitive. Është hera e parë ka që bie edhe Ramazani, edhe për mua, festa e Sultanit Bruzit. Po, nuk e mbaj mend herë tjetër, që në kohën që kemi qenë. Se mbaj mend tjetrën herë tjetër. Do të thënë, ndërkohë që jeni me agjërim edhe të keni këtë festë shënuar. Nuk të obligon asnjë gjë, ne qumshin e shërbetin e pim në sabah. Para se të mbyllë dhe sabahu. Jo, për gatuar. Gatuar, ja, i kemi gatuar një ditë për para. Sinqerisht, kur morën gocat në telefon, unë i kisha mbaruar gatimin me që se do shkonim atje. Edhe... Të lumë shënduar, era... Se normalisht, të ishin gatimet për shpintimet, dhe vëtë nuk ishin... Ju jeni besimtare bektashia. Dhe bektashizmi një edhe mrekullit, sigurisht. Shë edhe një edhe tek dervishët apo tek babat, edhe fuqinë e tyre për të patur edhe nuskat. Njëhe nuskat në bektashizëm? Unë nuskat nuk ka në bektashizëm. Nuk ka në bektashizëm nuska. Unë kam pat në, dhe me thënë, muqare ti në syrit edhe shkoj të doktori, edhe i doktori tha, nuk kemi që ati bëjmë, vazhdojmë e kimi shkoj shumë gjatë, nuk mund vazhdojmë pa fund. Kështu që do e saldojmë me një lazër, edhe, okej. Edhe, e nëna e baba mondit i shërbente dhe dereshatit në atë kohë.
Tha me goce, tha, po ti pse shkon të dedeje dhe shkon e takon, pse si thua? Tha shko thu i dedeje. Dedere shati. Vajta të dedere shati, tha, e valaj, tha, shumë kam këtë problem. Dedere shati është njohur për, edhe për... Dhe me një frym të ati, me një frym të ati, do që ndërkohë që e kisha fotografuar syrin, tre mjek e kishin diagnostikuar, mua, dhe me thënë, kur të shkova të doktori, gjithmonë e kisha një gjuhë për mrekollit. E shkove, e vizitove, dhe dhe rëshate? Qa i ke bërë syrit, tha doktori? Dhe me thënë, ka që mrekullurshëm ishte atë.